Ditën e nisime, fëmijët e braktisur vazhdoi të rojet kufitare i vizitoi edhe të sëmurët e shtrirë në ÇKUK e Zjarfiksit. E para se t'i kthehet familjes për t'i kaluar orët e fundit të vitit, kryeministri në detyra Mush Haradinaj u ndal për urimet e ata që kujdesen për sigurinë e gjithë këtyre. Ai e përjetoi atmosferën festive të ndërrimit të motmoteve të ushtarëve këtu në kazermën Adem Jashari në kryeqytet. Nga këto, u përcolli urime edhe forcave tjera të sigurisë në vend. Ne i shprejmë falenderim edhe ushtrive NATO-s që shërbejnë në Kosovë. I dërgojmë përshëndetje më të mira edhe komandantit Kuforit këtu, edhe komandantëve të brigadave, gjithëve komandantit Bonshtillit me kolegët e vetë që i kemë partner. E në natën e fundit të 2019-s, mysafirët nuk ja lëshonin derën FSK-s. I radhës ishte vetë komandanti suprem i tyre. Sa po i takoj, Hashim tha që nuk i kursiu nga lëvdatat pjestarët e ushtrisë më të re në botë. Dihem shumë krenar që sante ku qytetarët e Kosovës festojnë e Kosovën në lirë, të pavarë dhe së vrone, yndin e kryet e obligimet dhe përgjësive për ruetin e teritorit Kosovës. Duket se presidenti nuk donte të hynte në dekadën e re pa u gostitur. Me gjithë se ushqimet nuk i preku, i pari shtetit u shërbyen me pije. Aq sa pijen, tha që nuk pëshjonte edhe urimet e një koqirit. Derisa Rahman Rama e uronte, presidenti po merrej me sistemimin e ushtarëve afër tij për një foto. Këtë foto nuk e postoi akoma, por një tjetër edhe mund ta publikoj ditëve të ardhshme. Derisa ishte për vizit në FSK, njëri nga ushtarët ja tregoi komandantit të tij një foto të 99-s ku kishin dalë së bashku, të cilin kujtim e deshi për vete edhe presidenti. Tha që pati një adresim për media edhe në fund ku përsëriti për gëzimet për ushtarët derisa uroi që këta të jenë sa më shpejt antarë të Aleancës Veriatlantike e të shërbejnë krahas ushtrive më të fuqishme në botë.